Në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu u zhvillua takimi prezantues i librit më të fundit nga mjeshtri i madh Haxhi Rama. Duke pirë një kafe, Rrëfenja Tavoline titullohet libri që ngërthen copëza kujtimesh, bisedash, batutash, momentesh gazmore të shkruara për gjatë 50 viteve. Libri mund të konsiderohet një autobiografi, pasi në të gjejmë momente të shkuputura nga jeta artistike e regjisorit Haxhi Rama. Në këtë libër gjejmë ndërthurje të gjithë historive urbane që ne kemi dëgjuar brez pas brezi, ku herë kemi qenë prezent e herë jo. Bibliografia të Uta Dhima shprehu mirënjohjen e thellë ndaj regjisorit Rama, duke na njohur edhe me elemente të librit. Pikë së pari, unë ndjehem e nderuar që ky regjisor më ka zgjedhur që të më ketë pranë ti në ditën e përurimit të librit, i cili quhet Duke pirë një kafe, Rrëfenja Tavoline. Për sa i përket librit të tij, ai përmban 126 rrëfenja që sipas tematikës janë grupuar në 8 ndarje. Ajo nis me miqt dhe për miqt, teatri para dhe pas perdes. Janë skeçet jetuara nga aktori i njohur i humorit Fadil Hasa. Është një tjetër ku vjen një kartë identiteti shumë e këndshme për gruan, emri grua mbi emri të dua. Njëkohësisht janë edhe disa tematikat të tjera të cilat janë të lira. Vërtetësia që sjellin këto rrëfenja, duket sikur kthehemi mbrapa në kohë. Dhe kjo vërtetësi lind dhe qëndron në faktin që Haxhi Rama ka mbajtur të shënuara ndodhit që ka ndodhur në momentin kur ato ka ndodhur. Të gjitha këto rrëfenja që vinë sot janë të shënuara në copëza letre. A i ka zjedhur që ti sjeli për miqt, për shokët, për familjen, pse jo, i gjithë puna e ti tjetë përmbledhur në një libër, pavarësisht se a i është paraprirë dhe nga dy libra të tjera, bis një dhe bis plus. Në përurimin e librit të Haxhi Ramës, morën pjesë emra të njohur të skenës dhe letërsisë, si dhe personalitete të jetës publike dhe politike në qytetin bregdetar.